Në një kohë që niveli I përgjithshëm I kënaqësisë dhe perceptimit të situatave sociale dhe ekonomike të shqiptarëve nuk ka ndryshuar shumë krahasuar me një vit më parë, gjetjet e barometrit të Ballkanit nga Këshilli I Bashkëpunimit Rajonal rikonfirmojnë se shqiptarët janë ndër më të pakënaqurit mes vendeve të rajonit. Ky është një publikim I përvitshëm të paktën që prej vitit 2015 dhe jep një panoramë thuajse 360 gradë mbi shumë aspekte të jetës dhe mirëqenies së popullsive në vendet e Ballkanit Perëndimor. Barometri I Ballkanit vjen në formën e një ankete dhe pyetjes së parë asaj të nivelit të kënaqësisë me situatën e përgjithshme ekonomike, 50% e shqiptarëve I përgjigjen I pakënaqur. Kjo normë është e ndarë mes atyre shumë të pakënaqur dhe atyre të pakënaqur. 24% e shqiptarëve të anketuar I përgjigjen si të kënaqur dhe 26% kanë përgjigje neutrale. Me 50% të pakënaqur shqiptarët janë mbi mesatarin e rajonit, që fiksohet pranë 44% dhe më mirë vetëm se Bosnjë-Hercegovina dhe Maqedonia e Veriut. Një tjetër pyetje ndërkohë referohet situatës financiare të familjes së tyre dhe 42% e shqiptarëve përgjigjen si të pakënaqur, duke u renditur të dytët në rajon vetëm pas Maqedonisë së Veriut, me një normë pranë 43%. Vetëm 29% të anketuarve nga Shqipëria shprehen si të kënaqur me situatën financiare të familjeve të tyre dhe 28% janë përgjigje neutrale. Krahasuar me vitin e kaluar, situata duket e pandryshuar në këtë drejtim. Por ajo që bie më së shumti në sy ndër pyetjet që I drejtojnë qytetarëve është ajo e çmimeve. 93% e shqiptarëve shprehen të pakënaqur me këtë situatë. Kjo normë është më e lartë në rajon, madje ndjeshëm larg mesatarës së rajonit, që fiksohet pranë 75%. Ndjekësion më I afërt është Malizi me 85% të qytetarëve të pakënaqur me situatën e çmimeve. Për Shqipërinë, norma e të pakënaqurve është edhe më e lartë se viti 2022 kur kulmonte dhe kriza e çmimeve. Edhe sa I përket mundësive për punë, duket të jemi më të pakënaqurit në Ballkanin Perëndimor, me 70% të anketuarve që I përgjigjen me pakënaqësi pyetjes dhe vetëm 9% të kënaqur. Edhe në këtë drejtim, duket të jemi larg mesatarës së rajonit. Në të dyja rastet, si për çmimet ashtu edhe për mundësitë për punë, qytetarët e Kosovës duket të jenë ata më të kënaqurit krahasuar me vendet e tjera të rajonit. Në pjesën ndërmuese të indikatorëve mbi cilësinë e jetesës, mirëqenien dhe pritshmëritë për të ardhmen, norma e pakënaqësisë në Shqipëri duket të jetë më e lartë se mesatarja e rajonit.